Duhet ta besoni, se nuk ka si të ndodhë ndryshe. Ose në qoftë se mblidhet Këshilli Kombëtar me kompetencat që i ka dhënë Kuvendi dhe të bëjë ndryshime të domosdoshme për të ripar mënyrën se si do të bëhen listat e deputetëve. Në momentin që flasim bashkë, absolutisht, askush nuk ka asnjë të drejtë që të mendojë ndryshe. Dhe nuk ka si të ketë deputet të privilegjuar dhe jo të privilegjuar, dhe s'është e thënë që të gjithë ata që janë deputet të jenë përsëri deputet, se ka dhe plot drejtues të tjerë të Partisë Demokratike, të strukturave që i kanë dhënë kontribut të vlefshëm të Partia Demokratike në këto vite, që mund të jenë pjesë e listave, por të jeni të sigurt që nuk vendos dot as Sali Berisha, as kryesia e Partisë Demokratike, as kush tjetër përveç antarëve të Partisë Demokratike, do të kalojnë në primare. Dhe në primare do të ketë një filtrim të sakt nga antarësia e demokratëve. Do të ketë ata që duan të kandidojnë, propozohen nga strukturat, kanë të drejtën edhe të vetë propozohen, nuk i mohon askush, por ama do të paraqiten përpara demokratëve, aty ku kanë bërë aktivitetin e tyre partiak, aty do të votohen, dhe në qoftë se u votuan nga antarësia, atëherë do të jenë dhe pjesë e listës. Po se u votuan nga antarësia, nuk u bën dot derman askujt, asnjërit, për asnjë gjë. Në qoftë se mendon dokush se do të bëhet deputet thjesht se ka një emër apo del shpesh në media apo se ka një detyrë të caktuar, nuk besoj se ka filluar të afrohen edhe figura të tilla. Në ka filluar kjo betejë e brendshme ose rankimi? Në fakt ka shumë figura, ka shumë të rinj që dalin çdo ditë, janë afruar në struktura, në përdeg të ndryshme, që vazhdojnë pse jo të aspirojnë dhe janë të drejtën e tyre të aspirojnë, janë të drejtën e tyre që të kenë ambicie për të qenë pjesë aktive e politikës, pse jo të jenë në përfaqësimin më të lartë në parlament. Por, kjo do të varet gjithmonë nga aktiviteti tyre, nga puna e tyre, nga takimi në bazë, nga daljet në media, nga puna që bëjnë te Partia Demokratike, dhe në fund fare, që është kryesorja dhe finalja, nga votat do të marrin nga demokratët. Kjo nuk harrohet.